Aktualisht rruga industriale në Tetov është një nga rrugët më të stërngarkuara pa përjashtuar bulevardet Iliria dhe Ilinden. Kjo arterie e cile është edhe një rrug lidhëse me daljen e Tetovës për në Gostivar, përkatësisht për në Shkup, vazhdon të jetë problematike për vozitësit, pasi që shpesher komunikacioni zhvillohet i nga dalsuar. Ekspertët e komunikacionit tashmë kanë ofruar një zgjidhje duke bërë këtë bulevard më ekspeditiv. Turbo qërkore është bërë si mbas vendit, në më thonë, janë dy uthkritje te, turbo qërkore bëhen gjithmonë projektohen si mbas vendit. Këtë turbo qërkore pritet pëlqim për policisë, atër nëse merët pëlqim, dhe duhet merët pas të lejë ndërtimi dhe tapet shpallet publike për ndërtimin e qërkores. Si pas ti, për regullimin e komunikacionit në Tetov, duhet të hapen disa bulevarde, që do të shkarkonin komunikacionin nga pjesët kryesore të qytetit. Regullimin e komunikacionit është ndërtimi primarë, është ndërtimi dhe shpërthire e bulevareve kryesore, si që është bulevari Ilindenit e Poshta, është bulevari Blagoje Toska, i cili kanë ngecur për shkak të shpronësimit të tokove, sepse vetë shpronësimi paraqet, më thonë, si investim 5 fish deri 10 fish më shumë se sa vetë ndërtimi i bulevarit. Është para pare edhe ndërtimi i bulevarit vazhdimi ka qendra sportive, që të lidhet në rrugën e kazermës, dhe me disë në projekt tjetër, nëse parashifë me ndimën e qeverisë, që të mund bëhet një qërkore rreth Tetovës për lidhjen me rrugën regionale Tetov-Gjagjinës. Kësisoj rrugët e qytetit të Tetovës dhe rrugët regionale janë bërë tepër të pasigurta për qarkullim, ndërsa policia ka bërë sërish apel që pjesëmarrësit në komunikacion të kenë shumë kujdes.